Mediat në Serbi kanë reaguar lidhur me lajmin e shpërndar nga presidenti Aleksandar Vučić për udhëtimet për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku do të miratohet rezoluta për Srebrenicën, ku ai ka shkuar për të lutur në një kish. Lutja e presidentit të Serbisë para një udhëtimi të rëndësishëm duket hipokrite, sepse ai e keq përdor lutjen në mënyrë marketingu në përpjekje për të kontribuar simbolikisht në hemogjenizimin kombëtar, shkruan Danas. Është e trishtueshme që kisha ndihmon qeverinë në propagandën e saj politike, vijon më tej shkrimi. Vučić në një paraqitje ftuar në Pink TV të dielën, tha se do të lutet në tempullin e Shënsavës në agimin e SHN-s para se të shkojë në New York për seancën e Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, ku do diskutohet rezoluta në Srebrenicë dhe do të votohet. Presidenti i Serbisë do të kërkojë ngushëllim dhe forcë deri të enjten dhe për seancën fatale në kishë, dhe aty do të jetë gjithmonë i gatshëm për të kompletuar dekorin fetar dhe mistik patriarku Porfirie, i cili nuk ju ngur kur të jepte besimin në njerëzve dhe se çfarë duan më shumë se Vučić. Ai thotë se nuk i friksohet asgjë tjetër përveç gjykimit të popullit të tij, dhe ajo që i thotë nëna e tij është Zoti, ka thënë Vučić. Nesër do të shkoj dhe do t'i lutem Zotit para udhëtimit për në New York, por ne do të mbështetemi në forcën, energjinë dhe punën tonë, shtoi ai sikur kishte frikë se dikush do ta perceptonte si një besimtar të madh. Qoftë për shkak të vetes apo marketingut, gjatë periudhës në të cilën ishte në pushtet, Aleksandar Vučić nuk hezitoi të marrë pjesë në ceremonitë fetare me anëtarët e familjes apo vetëm, dhe takime, biseda, konsultime dhe besimi patriarkëve duket të jenë të rregullta. Tani ai e paraqet luftën për çdo abstenim dhe vot kundër rezolutës së Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s si më të madhen dhe më të vështirën. Zharko Koraq, psikolog dhe ish deputet, deklaron për Dana se partia në pushtet e trajton çdo gjë në lidhje me deklaratën për Srebrenicën, ku tashmë ka një shumicë për miratim në OKB si ditë të gjykimit. Sigurisht që tani e shtuan edhe kishën. Qielli dhe toka qofshin në anën e SNS-s. Gjithmonë kam menduar se demagogjia duhet të ketë kufin të saj. Natyrisht nuk kemi asnjë kufi. Është e trishtueshme që edhe kisha e ndihmon shumë herë qeverinë në propagandën e saj politike, thot Koraq. Edhe analisti politik dhe historiani Dragomir Anđelković i thot Danas që sipas kushtetutës së Serbisë, secili është i lirë të shprehë fenë e tij dhe të kryejë ceremoni fetare, kjo vlen edhe për zyrtar shtetëror, përfshirë presidentin e Republikës. Prandaj asgjë në vetvete nuk kontestohet në faktin se Vučić ka ndërmend të shkojë në kishë dhe t'i lutet Zotit para se të niset për në New York. Problemi është se Vučić qartazi po abuzon me lutjen në marketing dhe në këtë po e ndihmon patriarku, shpjegon Anđelković.